Ditën e djeshme u zhvillua ndeshja e shumëpërfolur mes Shqipërisë dhe Serbisë, ku na duhet të themi se ishte një ndeshje shumë e dominuar nga skuadra shqiptare, por në fund ndeshja doli në barazim. Për këtë ndeshje, shumë fytyra të njohura publike kanë treguar mbështetjen në forma të ndryshme, por njëra prej tyre që ka spikatur ka qenë Egli Tako, e cila përmes një story uroi fitoren për kombëtaren e Shqipërisë. "Sonte Shqipëri, me shpirt dhe zemër jemi bashkë për fitore", ishin fjalët e këngëtares ditën e djeshme, përkrah fotos që kishte postuar duke bërë shqiponjën me dy duar. Siç u pa dhe në stadium, shumë fytyra të njohura ishin prezente duke ndjekur këtë ndeshje madhështore, që, siç e tham dhe më lart, u dominua nga Shqipëria jonë. Nga ana tjetër, na duhet të rikujtojmë se Egli Tako dhe Gjesti kanë bërë lëmsh rrjetin me deklaratat të tyre. Një herë janë bashkë, një herë nuk janë. Se çfarë po ndodh, e dinë vetëm ata të dy.